Dhe aktivistëve dhe të gjithëve të cilët na kanë votuar në ditën e zgjedhjeve dhe prandaj kjo është një shenjë respekti për të gjithë ata që na kanë votuar dhe që na kanë përkrahur në ditën e zgjedhjeve dhe gjatë kampanjës parazgjedhore. Ky sulmitet sonde mbahet për hir të gjithë atyre aktivistëve të cilët gjatë ditës së zgjedhjeve treguan se janë për do ndryshime të cilët ka nevojë institucioni i cili është Këshilli Komunal dhe Komuna, dhe prandaj kjo solemnitet sonte mbahet në shenjë respekti dhe falemnderimi ndaj të gjithë aktivistëve, miqshve dhe kushërive tanë, të cilët na kanë përkrahur fuqimisht gjatë kampanjës parazgjedhore dhe në veçantë ditën e zgjedhjeve. Rezultati tregon se promotor kryesor të reformave janë Gjeneratat e Reja, Rinia, dhe mendoj se do të na prije mbara të gjithë së bashku përballemi para një sfide shumë të madhe dhe besoj se do të dalim ballë lart, besoj se do të dalim faqebardh në misionin tonë shumë të rëndësishëm dhe në udhëheqje të institucionit të rëndësishëm siç është Këshilli Komunal e kështu me radhë. Faleminderit.